Shikues të ndëruar, përshëndetje. Dështimi i Kosovës në Këshill të Evropës, gjithsesi mosfutja në agjendë e aplikacionit të Kosovës për antarësim në këtë organizatë, kryesisht këtyre ditëve, është trajtuar nga aspekti politik edhe humbjet politike të cilat i pson Kosova, qoftë në aspektin diplomatik duke mos u antarësu, qoftë në aspektin politik duke mos përfitu nga benefitet që i kanë antartë e Këshillit të Evropës. Por sonte do të merremi me një aspekt tjetër shumë praktik, që është kompensimet që u takojnë qytetarëve nga shteti, edhe cila është shkalla e zbatueshmërisë së tyre, për më tepër cila është shkalla e informimit të qytetarëve në raport me të drejtat e tyre që i kanë ndaj shtetit, në rast se konstatohet që shteti ose ndonjë organ publik ka bërë dëm ndaj tyre ose janë viktimë e ndonjë parregullësie në sistem. Do të prezantojmë faktet para se të fillojmë debatin. E drejta e kompenzimit nga shteti është diçka që garantohet me kushtetu, deri këtu të gjithë jemi dakord. Po ashtu Kosova ka edhe kornizë ligjore që thuhet që do të duhet të mbulonte të gjitha rastet. Kur e them kornizën ligjore, po flas për ligjin për konfliktet administrative, ligjin për marrëdhënien e detyrimeve, ligjin kodin e procedurës penale, po se po edhe ligjin për procedurën e përgjithshme administrative. Të gjitha këto ligje ose dokumenta janë në fuqi, edhe pse ligji për konfliktet administrative është ka amandamentuar, dhe do të duhet të mjaftonin që qytetarët ta kanë idenë se kur shteti i dëmton ata, edhe cilat janë të drejtat e tyre për ta padit shtetin, eventualisht për të kërku nga shtetit dëmshpërblime, përveç këtyre ligjeve që i përmenda, ligji për zyrtarët publik më pas e sakcion dhe përgjegjësinë e shtetit ndaj punëtorëve të tij. Deri këtu jemi dakord, aty ku nisin problemet, pra nuk është me infrastrukturën ligjore që vazhdon të jetë shumë e mirë, mirë po me informimin e qytetarëve për të drejtat e tyre. Ka një hulumtim të Demokraci Plusit që tregon që 6 prej 10 kosovarëve nuk e dinë që mund të iniciojnë procedura ndaj shtetit për të kërku kompenzim ndaj shtetit, edhe më shumë se 90% e tyre nuk e kanë ushtru këtë drejt, edhe kur janë përballë me raste kur institucionet publike kanë gabuar. Kjo vërtetohet edhe nga një hulumtim kuantitativ që më pas dë Plusi e ka bërë, edhe nga rastet të cilat megjithatë nga shteti kërkohet kompenzim, kryesisht kanë të bëjnë me individ me aftësitë kufizuara, paraplegjik edhe tetraplegjik, dhe sfidat për kompenzimin e trajtimeve shëndetësore jashtë vendit, ku po ashtu ka të lashe pensionet familjare, edhe aty këtu ndonjë rast i faturave të shërbimeve të rrymës ose të ujit, ku konstatohet ose ku njerëzit konsiderojnë që është duke i u bërë pa drejt. Për ndryshe, raste tjera në të cilat të drejtat e qytetarëve shkelen nga autoritetet publike, kryesisht kalojnë pa u vrejtu. Reformat në drejtësi janë një premtim i madh i qeverisë Kurti 2, dhe lirisht mund të thuhet deri më tash një prej dështimeve në premtim, për shkak se edhe vetingu, edhe reforma tjera të cilat janë premtuar, nuk janë realizuar dhe nuk do të realizohen brenda këtij mandati, kështu që këto dështime në reformimin e sistemit të drejtësisë më pas pritet të lëmë pasoja edhe në mënyrën qysh funksionon sistemi në raport me qytetarin. Një nga ato premtime ka qenë themelimi i gjykatës administrative që është në procedurë e sipër. Këto ishin faktet, vazhdi flasim kontekstin. Tema që i dhash në hyrje dhe tjera son të trajtojnë në panel prej 4 mysafirve, prezentimin e silve filloj nga e majta ime, Taulant Hutaj, avokat, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Me ne në studio është edhe Faton Jashari nga Agjencia për Ndihmë Juridike Falas, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit. Do të prezentojnë në vazhdim kolegun tim, Lavdim Hamidin, përshëndetje, mirë se erdhët. Sigjim. Me ne edhe Krem Bjakupi, viktime do padrejtësive me cilat ose një prej palve që ka pas të lashe dhe përvoja nga dora e parë me gjykatat. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se erdhët.
e përmenda dështimin e Kosovës për Këshillin e Evropës, po për politikë kemi folë shumë këtyne ditëve, çka apo duket që jemi të vetëdijshëm si opinion edhe ju në sistem juridik posaçërisht, çka kemi humb edhe cilat janë të drejtat ose privilegjet që qytetarët i kishin pas sikur të ishim antarësu? Kemi humb shumë. Ti përmende jashtëzakonisht mirë një mori të akteve juridike, ligjeve juridike që janë në fuqi dhe i japin të drejtë qytetarëve të Kosovës për t'i kërkuar të drejtat e tyre në rast kur ato i shkilën nga institucionet shtetërore. Janë akte të mira, po fatkeqësisht zbatimi i tyre lënë për të dëshiruar. Dhe rrjedhimisht antarësimin e Këshillit të Evropës do t'ia jepte një mundësi jashtëzakonisht më të madhe Kosovës, qytetarëve të Kosovës, për të kërkuar këtë drejtë. Jo veç asaj, por në anën tjetër mendoj që kjo do të korrigjonte shumë, apo të paktën të tregonte pasqyrën reale të funksionimit të drejtësisë në Kosovë, të organeve administrative në Kosovë kështu me radhë, sepse do na dilte vendimet e tyre, do na ishin para nesh dhe do shohim Kosovën se si i zbaton në këto ligjet e veta dhe standarde ndërkombëtare të drejtësisë, që mendoj që lënë për të dëshiruar dhe qytetarët ballafaqohen në përditshmëri. Ky dështim fal që bën. Ky dështim mendoj që është dështimi i Kosovës, normali i institucioneve të Kosovës. Po unë mendoj që dështim edhe vetë shteteve që na kanë ndihmuar me ardhmë këto, sepse në përditshmëri kemi gojën plot që po ju ndihmojnë në demokraci, të drejtat e njerëzit, në subjektivitet ndërkombëtar dhe ky ka qenë rasti jashtëzakonshëm që kishin mundur. Kja u japin pikës pari qytetarët Kosovës dhe jo në shtë institucionëve. Është një rasti humbur, por prap jemi në një stad një të avancuar të pranimit dhe nuk duhet të kalojmë prap ato procedura dhe shpresojmë që të gjindët një rrugë që të finalizohet. E përmendat që të studimin e 2+, thu 60% e kosovarve nuk janë në DNI lidhur me të drejtat e tyre për të kërku kompenzim në rast që u shkelin të drejtat nga shteti. A është diçka që edhe në praktikë e vreni, njerëzit ose zdin, ose ma pak vinë të ju, kur ju shkelin drejta, dhe është diçka që vërtetohet edhe nga praktika? Mundet me qenë një kjo ndër arsyet kërësore mos informimi, e dyta është stërgjatja e procedurëve që është jashtëzakonshme dhe nuk javlen fakt bara që ranë, tjetra për të angazhuar një ekspert të fushës, një avokat, apo të tjilë kushtan, dhe nëse e ndjek procedurën dhe në fond ma shumë dalin të shpenzimet e procedurës, se sa ti mund me arrit me një rezultat. Shtoja këtë faktin që stërgjatja zgjat me 10 vite, dhe shpesh ndodhë që gjykatat administrative në rastër kur ti i kundështon aktet administrative të organeve, ajo e këta në rivendosje, nuk vendosë për kompenzimin e damit, që është ti përkeq. Kjo vjen, mendoj që i dekorajon qytetarë për t'i ndjekur rrugët ligjore. Po, dhe jo misinformimi është një faktor në dorë që për shka ku jemi. Edhe nëse je viktime një padrejtësie edhe për një proces që kome zgjatë 10 vjetë heziton me angazhu avokat, atëherë do duhet ishte pikrisht agencia për ndihmë juridike falas adresa. Mirë, po cila është informata këthyse që e merë një prej njerëzve? E para, a kokë së raste shumë e dyta, a janë njerëzve vedishëm për drejtat e tyre nëse po për shka në kohën të kjo? Faleminderit. Soj, për këtë agjensisë për ndihmë juridike, falas thuj se na në vetë e regjistrojnë përmi 6.000 raste të fushave civile, penale, administrative dhe kundërvajtëse. 60% landve janë ato administrative që i përmenë edhe tepë që rrjedhin nga Ministria Punës dhe Transfere, ish Ministria Punës dhe Mirëqenje Sociale që kanë bëjnë me penzionet nga Departamenti i Penzionet në këtë Ministri dhe thuj se 90% e ty në këthejën në rivendosje mas një periudhe 4 vjeqare. Ta shë edhe 4 vjeq tjera duhet me prit pala dhe risat e realizën një të të drejtë. Vesh të kemi parasysh që këto shërbime për mes agjensis kryen për papages për rastet që janë rridhin nga Ministria Punës dhe Mirëqenje Sociale si që janë penzionet e veteranve, penzionet e pleqëris, kontributi e tjera. Edhe mujë me thonë si njëra ndërshkelit më të mdoja që i bon nga organi administrativ, në kitë rasht, nga Ministria e Punës dhe Transfere, përkatsisht Departamenti i Penzioneve, ka të bëj me penzionet, në këtë rasht penzionet e dyfeshta. Ta është të fundin e vitin 2021, e kemi një vendim gjykatës supreme, ku ja ka njoft penzionet e dyfeshta.
edhe në momentin tash na kur renicojmë një palë, kërkon mi marë pensionet e dy feshta, e bashkangjesëm edhe një vendim gjykatë të supreme, që në këtë rast për Ministrinë e Punës dhe Transferet do të ishte me kanë ligjë dhe do të zbatoja atë vendim për arsye se praktika gjyqësore, shkolla ma lartë e një shteti ka vendosë, edhe për kundër asaj, edhe pse kanë dëshmi e prova, apet e refuzojnë edhe ishtinë në procedura gjyqësore, ja umohojnë një farë të drejte, me thonë me zvarrit në për procedura gjyqësore. Edhe për kundër, nështë ta që janë djeni që nestra ose mas 4 vjetë kanë me humë shumë ka bëgjeti tyne, se kanë më pagu shpenzimet të procedurët gjyqësore, Ministria Punës dhe Transferit në momentin që të hupë kontestin, për arsye se ajo është veç vendimi formës prerë i Gjykatës Supreme. Edhe kom i pagu shpenzimet të procedurët gjyqësore, kom i pagu taksa, kom i pagu kamatën 8%, edhe pëse janë djeni thuj se veprojnë këtë mënyrë. Cili është shpjegimi, pëse me qëllim e damdojnë vetën edhe i hupin pare të shtetit? Asë nuk e kam një përgjigje tjilë edhe për kunder faktit, për të informoj që i kemi informu në momenti që të bojmë kërkesën ose ankesën në shkallë dytë pranë këti organi, gjithmonë e bashkangjesëm edhe vendimin e Gjykatës Supreme. Plus asaj është edhe vendimi, rekomandimi e avokatit publit në 2015-ën, ish avokatit publit që e ka dhonë mendimin juridik se është shkeljet e drejtat njëriut kur të imohot statusit azami veteranit të qërkës ose viktimit civile e luftës, për arsye se ata duhet me nëzjedh njënin penzion tash me ligjin për penzione, duhet me nëzjedh penzionin cili është maj favarshëm për palës. Në fakt, me vendim Gjykatës Supreme, duhet t'i takojnë dhe. Shumë falja dhe shpeshtoj, nuk është vesh të penzionet, dhe më dhe në kemë. Jo, po kjo me veteran të shqytës është edhe ma senzitive. Jo, ki përshamullat më simbëdhënë, si të kontrata kolektive, si cilit ju takon të edin ata, po i lanë procedura, ajo në gulfatët sistemi drejtsis, fund humbin, dhe më dhe humbin shteti, se vend se mja dhonë një për kontrata kolektive 200 euro, duhet 1200 euro më pagu. Po, edhe shpenzivit avokatë. Po, edhe adhe lodhje për qëtëtarë, të dinë krejtë që ashtu këtë procedurin pajtohë, nuk ka sistem, është shumë interesant kjo. Po ka bëndakine në 15 fushë që është një, në 2 përmene, përmene këtë pensionë për të përmene. Edhe është një përvoje juja konkrete me këtë sistem gjytësor tonin edhe me do prej rastëve, qka saksisht është përvoje juja? Amri, përvoje ime dhe këto desha me ndërhy që këto është nëse mund të qujmë, mos dhja me qujtë nuk është. Po, kanë kryu një komoditet, jo logarithonje. Oshë defekti maj madhë, kur në alë është me kështë një infrastrukturën ligjore dhe përgjëtsin ndaj funksionet që ushtrojnë. Sepse detyra dhe përgjëtsin se cili zyrtar me funksion publik, i ka detyra dhe përgjëtsin, që e ka për detyra, se pala ose amashesh në nivelli aspektit profesional nga ona avokat, apo ekspertve kër i drejtojt ose një po një kërkes, a i drejtojt që i takon, ose do të mu refuzu për arsye. Neglijenca e tyne, edhe tash pala vjen njerit një statë që atër dëmu të rjekë për një kërkesis dvetë elementare nga zvarritja, nga njërimi, së përdi qështë termet miquj që i përjeton gjatë piderës në derë ose zyrës në zyre. Me e kisha me e modhë është në këtë të kur të përmëllash, unë e këmë gjëm pala ose viktime këti sistemit për ma të i përse 19 vjetë. Konkretisht është 12 vjetë të fundit, jo me një proces, si cilë në rrgjë kemë këthejet, edhe për kompenzim damit e sen, cilë ndoshtë të dojtë shumë i ma në tonë, ma gjatë emisionit, është deri të edhe të institucionin ma i lartë i Republikës Kosovës, Kuvendi Kosovës, kur nëllë është me marë me menë ose me bazë kërëtari Komisionit për Legislacion dhe Imunitetit, është deputet nën betim të kushtetutës, i cili i raporton qytetari që përbërë një shkelje, ka ra halka e zingjirit, dhonjës përgjëtsis ose logari dhonjës, edhe nuk vepron, nuk reagon, atër është dhejra fundë, ose si të qush në atë kuptimin e lartë. Për arsye se kur nëllë është një sen të personat me funksione publike, që nga nërë dherin kështat keqë përdorimit imunitetit funksional, është për që di, unë e ma shpreshar si shambull thanjën e mikru tonë Bill Clinton, mos pranimi i gabimit kryon një gabim të malë, të cilin të asod aktualisht, respektivisht djeqish nuk u në të arsumë, në shilin e Evropës, pasoja tash do të fillojnë të rjedhin. Kjo është takse qytetarëve tonë të Republikës Kosovës, bugjetit shtetit Republikës Kosovës, të cilë personat me funksione publike, me taksa tona dhe gjithë qytetarëve, e kanë kryu një hendek, i cili për momentin unë mendojnë, për edhe pse jënë palë, kome që me pasoja maramense, me një bugjet që avokati është në djeni, më mërmenja që kome qenë, pasojat kina mi vujtë shumë gjatë.
Na për doprej pasojave dhe doprej drejtave që qytetarët i kanë me padit shtetin e Kosovës në Strasbourg, besoj që kemi mu marë në tarmen me atë punë, po jemi ka tentojmë me ilustru qka hopëm, edhe me ilustru pse nashta ne qenë pak vetë kritik edhe mediat merëmi ma pak me këto raste edhe ma pak u japim vëmendje shkeljive drejtave qytetarëve të përditshme. Lart, kjo në fatkeqësi është që vetë shteti i shkel këto drejta qytetarëve edhe dëmin e paguajmë nga buxheti i shtetit. Ndoshta vendimet i marrin sepse nuk i paguajnë nga xhepi i vet. Unë shikova raportin 3 mujor të buxhetit këtij viti, edhe pagesa për vendimet gjyqësore për 3 muaj është ka rritje për 601%. Dhe më thonë, veç për 3 muaj nga buxheti i Kosovës, cilat njerëz me vedi e kanë shkel ose kanë marrë vendime, në dëmë qytetarëve kanë pagu 5.5 milion euro, nga janari deri në mars. Në vitin 2023 kështë qenë ma pak se 1 milion, dhe më thonë, ndërsa 2022-ën 2.7 milion. Edhe, ndoshta informimi, mendimi e mos se këto me qëllim, që nuk bojnë informim se qytetarët i takon me kërku kompenzim, njërë se pagesat do të rritë në vazhdimësi. Sepse nëse informohen ma shumë qytetarë, nëse i kërkojnë të drejtat e tyre për shkelje që u kanë bo, edhe pagesat nga buxheti ku shtetit janë më të nata. Po çka është problemi tash, nëse shikon mesatarja, për shembull, e trajtimit një rastit, zotnia përmendi 19 vite, është 8 vite. Dhe me thonë është shumë dekorajuse. Nëse shikon 8 vite, qysh mi pagu avokat, do më thonë ato pare që kemi marrë ty nuk mjaftojnë, se nëse, për shembull, një ditë qëndrimi në burg, një dëm, 9 euro për dëm material, edhe 6 euro për dëm kompenzimi jo material, do më thonë 6 euro, asa në 1 kg që shia, me pagu një ditë me najtë në burg, kjo është e palogjikshme. Edhe këto duhet më rritë në njërë që me pas motiv njerës, do me thonë edhe me angazhu jurista apo me kërku drejtët e tyne, sepse me këto pagesa që kanë që ndodhin, është shumë e ullët. Kur për thoni 19 vjetë, ajo është kohë e unë mikut. Jemi ka flasim për një vend që ka kalu në për një tranzicion i ka ndru, do ligje si kena ndru, për kena ndru veç logën, po do i kemi ndru dhe ligjet, si është e mundshme që bartet rasti edhe qka tash? Nështë e kështë mujtë pak me nësjaru, për çka bëhet fjallë? Kontes punë, nga mardonja punës një kontes i cili ka dhe me prioritet për parën. Cilin institucion? Oshë një institucionin me Prokredit Bankën, institucion financiar, cili ku mazë vërtërsi edhe nga ona e neglijenësës të duke arsitu se gjykata është ngarkua shumë, si nga ona dhe të ekspertan financiar fatkecisht, të cilit e keqë përdorin shumicën e rasteve, e faktikisht shpesher nështë disë herë dhe gjykatër e vunë lejthim, me provat manipulume për të cilat kryojnë që të zvaritit procedura. Për deri sot të jenë me një proces, vlerësimit prova që një ekspertizë financiale është pëthuj se elementare dhe nivellit shumë e thjesht, nuk është ku me disa komplikume të mardhonja kontesteve të punës, apo dhe ku mase gjatë kësaj provoje vizita, o si me thonë, gjatë procedura në për gjykata, ku mase edhe të palë të dëmtume tjera, që zakonisht i shprejnë shqetsimet dhe dyshimet e ekspertiza edhe të komunikacionin, në rrugë ka ndodhë, është ashpesë se cilë jemi tash nga sës, me një aksident shumë thjesht, elementar, angazhojnë super ekspertiz të fakultetit, edhe që është me keqa dëmtojnë prunga dhe qesin fajtorit të dëmturin. Zakonisht. Kjo është për keqardje. E që ka ka ndodhë, zotni, a të shput kontrata a punës, apo që ka ka ndodhë? Kontrata a kumë fillu me punu, prapë nga qitë për punës, prapë e kumë fillu kontestin gjyqësor dhe kumë fitu. Ashtu në rëgjykim, përshkak dhe në instancën e gjykatës apelit. Tash është në shqyrtim gjykatë dhe apelit me ankes, edhe presim të mërë një apelog. Fatkecia është një bankë gjermane, do me thonë ndodhin me një bankë gjermane, ndodhin këto shkelje. Atër që ka ljup të biznes të tjera lokale, do me thonë, e kushtë dhe normale, këtaj që doshë me dhonë shembul. Nëse për shembul i ka fitu, edhe në gjykatë themelore, ka shku në apel, nuk ishtë doshë më diskutu në 19 vite, o shumë, është dekurajimi madhe, nuk besoj, nështë ka pasë vështërsit madhe pagesa, do me thonë që shme jetu. Shka do që ka qenë, nëse është drejtësi, ka që e vonuar, besoj e humë kuptimin, rrëthësoj pajtumi. është pa drejtësi, normal, është fatkeqe me dëgju, po është mirë që kemi shembull konkret këto, po unë në përdiqëmëri ka rastë me 10 vjetë, 12 vjetë që janë, 20 vjetë ka rastë. Shka presin një 10 vjetë, 12 vjetë? Për një drejtë tyne,
të zotënia në fjallë këto këtu në rëgjikim, për ka raste që su vendosë në, ende në shkallë të pare, ka 15 jetë, për shumën për vërtetimin e prëndësisë, ose qështje, qështje tjera. Kotesën ka mardhënjën e punës duhet jenë me prioritet, sepse kërkanë dhe ligjë, ta duhet jenë me prioritet ato, dhe duhet vendosën shpejt. Në është ta, të da shpim bo një digresion edhe lavdimit, në është ta dhe banka e dinë se që është të zxatë procedurë dhe mundet me bo ato veprime, po nuk po diju, nuk e di rrasin konkret. Kjo është keq, normal që duhet. Ta është një ligjë që po promohet për gjykim të në kohë të arsyshme, në që është i drejtë. Po nuk bëhet vesh me ligje, sepse nuk ka problemi të ligjet, ose kemi ligje, këto është në efikasiteti, në vendimarje, logaridhënja, transparenca që mëngojnë të në anë të gjithë këto e bëhen që ka stërgjatje, ka edhe jo profesionalizm të caktuar, pastaj edhe ajo që nuk i prejkë të gjepi vetë kërkujhe, që qëfar dhe që të vendosët, të vendosët. Për ndryshë, mendoj që nëse ishin kanë efikase procedurat, jo 5 milion, për nga shkele që në përdiqëmëri shkaktohen edhe 50 milion për 3 mujë shkaktohen. Ashtë të mundi që qëllëmisht bohën këto, dhe me thonë se për... Për nuk bohën, bohën edhe kreta janë... Fakti që e din që ki me hu për rastin, e përmendi zotënia këto, e din sigur që ka me hu, mba e merë vendimin. Dhe më dashtë ishdash më marë e pasoj individuale në rastet të tila, jo veç me dëmë të bëqetin. Nuk duhet me alonë rolin një person me vendosat, duhet me formu sistemi vet me analizu këto gjanë, ata duhet me pas që kanë shiltarës e kush do që kanë që me pa. Për ata ndështë të sistemi i common law sistem është maj mirë që vendimi i gjukatës o prejme drejt për drejt leqë. Edhe në këtër e këtë të na, e ki vendimi i gjukatës o prejme, prapa e mshelë një sytë, të mund kam leqë që shto se kam në akt administrativ që është, akt administrativ nuk është nivelin e ligjit dhe nëse gjukatës o prejme ka vendosë atë e raj vendim është për të qeshëm, e mshelë një sytë atë ku janë provat pozitiva dhe vazhdo me djetërën që humbë. Dhe me thonë këto, duhet me ndërhyjë institucionet qeveritare, administrative, mësë me pritë të gjyqësori. Pajtojnë a plëtsirë se ka shumë probleme në gjyqësori, po ka probleme edhe në administratë. Do me thonë, këtë rast nuk ka gjyqësori, këto duhet administratë, duhet me vepru, qeveria duhet me vepru nëse vendosë, nëse ka një vendit supreme, sa me ka me ndryshu praktike, një akt administrativ, me thonë, me jo liju këto pensionet e dy fishta, gjithës e cilit, jo me lanë me shku një të nko, ose të kontratat me mësimdhënës, me infermier, me polici, kështu me radhë, që janë tash një ngulfat e gjukatat. A duhet ndoshta me pas në shambull që me pas të pasoj individuale nëse me vedi e merë një... Duhet disiplinore ndërgjitë. Duhet ndërgjitë nëse kodi penal, ligje që tash më erë që në shumë mira, shumë që ose zbatohen edhe respektohen. Kodi penal e parashep përgjithsia penalitet senimi mardonis punës një 218 ose 16 nëse e di. Shumica kena apliku përshkak se kjo është një mekanizm që prokurin e angazhon edhe ja lecon gjykatës. Po këtu ka ra halki zingjërori prokuris, përshkak se shenë një kontest nga mardonja punës, e dhe të qa me njekë me to, dhe të shkon kontestin civil juridik. Atër duhet, ose parlamenti me jekit dispozit për kodit penal, atër s'ko me egzistu, ose me vendos emnin e prokurorit i cili thot, letë mirët me kontestin civil. Normal që kontestin civil është e përsaton edhe ana penale, se në rrasë e këtë do të kishë përgjithsi, nga këta që i krynë që i cekë e ti, atër se cili do ishë minu dyjerë, tërjerë me eksperta ligjorë, që ja ka një drejtë ose një bazë ligjore për me marë një vendim nga mardonja e dërprejre mardonjës punës, apo cili do akt që do të e mërte, për shkak se a këtë do të avidisante, edhe për këtë është ligji që njërë në vedisante. Mësën për gabime, nuk do dhe me thonë që ne e më gjithë për krymë, se cili gabon, po një ndosaza, mirë, po këtu nuk është ndalë, u shkutu për sërit. Ja bëjktina në kohët këtë 5-6 vjetë 10 vjetë, këtë jetër tash, ku mua në kuhën e 5-6 vjetë 10 vjetë, edhe ka në lonë. Në me thonë është e koordinu me mirë, po halka e prokurisë të ka dështu. Përveç prokurisë, o me ndë që logarithoni du të me dhanë armena institucionit, nëse një zyrtar shtetëror vendosë një vendim të kundërligjshëm dhe qytetari 10 vjetë maltretohet dhe pastaj fiton një kontest të konsiderueshëm, du të me pas masën dhe i ti zyrtari. Këtu s'ka, dhe ajo... Mëndoj që dhe kjo ishka në... I kishë ndimu si procesit ose sistemi. A mahet në i tipi statistikës, a ka dikush në Excel me ditë shteti vazhdimisht sa raste i hup për pensionimet dy fishta, sa raste i hup për paga jubilare, sa raste i hup për nuk e di, në raste tjera edhe mandej kur e shojmë që në ne vinë, në një tip të rastit jemi ka hupin pare shumë, është ma letë me ndërhy. Po nuk mëjmë, gjykata mundet me pas këtë statistikë, unë mëjmë e folë për agjensin për ndim juridike për arsye se gjitha lanë të registrohen databazë edhe ruen në kopje fizike,
Edhe si që ceka ma heret, dikun përmi 6.000 raste e trajtojmë mrena vitit, ku 60% të ty në vjanë qështje që i reforën, si tash qështje administrative që kanë të bëjnë me departamentin e penzioneve në Ministrinë e Punës dhe Transfereve, edhe kryesisht aty në ato kthehen, shumica prej ty në kthehen në rivendosje. Edhe shumica aty në që fitojnë, do më honë, e kanë mbështetjen, si se ceka ma heret, në vendimin e gjykatës supreme. Do më honë, gjykata shkollës të parë e ka vendosë në favor të palës. Gjykata shkollës dytë e ka vendosë në favor të palës. Gjykata supreme i ka konfirmu se gjykimi shkollës parë dhe dytë janë regull, edhe të ja dërgën një nëmpunësi të administratës në departamentin e penzionë, e ka për para një vendim gjykatës supreme edhe veprën ndryshe, atër në kitë rast të ishdasht me marë masa dhe shtetin i farforme është përgjecë për arsye se për dëmtohet bugjeti të i mase. Nëse 6.000 raste mas pori procedurën, dhe ma ne këthejnë në rivendurën. Ado individualisht ka plët? Vetëm përmes agjensisë. Vetëm përmes agjensisë. Ka raste tjera. 6.000 tjera janë vetë dhe ma shumë. Po që ajo ku du dalësh, vesë përmjet tënë, nëse 6.000 raste, fillimisht trajtuën edhe këthejnë në rivendurësje, ti bjen 12.000 raste, se ta shto 6.000 duen mu rivendurësa, po i bjen 1.000 raste në muj, hupim, vesë për shkak të vendimeve të këqia, po kjo është fatkeqe, po nështë edhe ata për edhin se nëse vendos një zyrtar në 2024, të në njërë të kërë leqme, pala fiton në 2034 në rase. Ne e zyrtar së është ato heq, po edhe nuk ka heq kur kushtë në këllë mirët me atë logarithënje, edhe që të ndonë në shumisë institucionës, sepse prej momentit të vendosis, deri në satë kryet, edhe gjykata ka me në e fajnë e konsiderojshëm që i këthe në rivendosi, kur nuk vendosme për kompenzimin e damit. Kjo pastaj sepse kur të kthehet rasti më kompenzu në një institucion, shihet atë ai person sot ato se ka dalë forcën tjetër apo kanë dalë pensionin edhe kërkuesi. Edhe lidhur me pensionet që përmendën paraplegjik, tetraplegjik edhe pensionet me aftësi të kufizuar, mendoj që Ministria e Punës dhe Transfereve përkatësisht ato e ka një komision për mjekësor për vlerësimin se a është person me aftësi kufizuar, paraplegjik, tetraplegjik, që për mendimin tim është në kundërshtim me ato si që veprojnë, na e kemi qendrën klinike universitare, profesor tjerë dhe ishtë doshtë me konë një komision i pavarër, cili kishë vlerësu shkollën e invaliditetit. Pse më ajë organ mu gjenë mrena ministrisë të punës dhe transfere me bo vlerësimin e penzionet që aplikojnë ato. Për mi informu që të tartë, a merë një edhe ju me raste që ndodhin sektorin privat, apo vetëm me sektorin publik? Agencia për ndihmë juridike falas, është institucion shtetëror kuadër Ministrisë të Drejtësisë, tash me plotësim ndryshimin e ligjit për ndihmë juridike falas, edhe nuk bën përjashtimet sektorit privat apo publik. Po, janë kriteret që do të me i plotësu për me qenë përfituesi ndihmës juridike falas. Janë tri kriteria që do të me konë shtetasi Republikës, kriteri kualifikus që nënkuptan do të me konë shtetasi Republikës Kosovës, kriteri financiar që do të me konë rast social ose status në gjajshme me ta, dhe kriteri juridik që do të me pas bazë juridike një performance zyrtari kur të merë lantën për me shqyrtu, për me një cunë në gjukat, qoftë për me përpilu një shkret, qoftë me angazhu avukat për mes anëgjëzisis, do të me pas bazë juridike për mujnë i cu. Nëse i përmendit ju 6.000 raste, sa raste tjera që ju si drejtoni? Jo, jo, nështë në jemi këtë kuptu. 6.000 raste mrena viti i trejtonë civile, penale, administrative. Po dikon 60% landve, për që aty në 6.000, janë qështje administrative që shumicën e raste kena të bëj me Ministrinë e Punës dhe Transfere përkatësisht me Departamentin e Pensione. Nëse jemi ka flasim për pensione dhe për njerëz me aftësi kufizuara, e përmenda në hyrje tim e veçant ka posë hullum tim të mirë, cilin kolegët gazetare kam bu, edhe për fondin për shërime jashtë vendit, edhe për do qështje tjera cilat njerëzit pretendojnë në media që ju anë shkel të drejtat, a kanë mri dhe të jo atë rast e a dëshmota jo praktik? Nuk kemi shumë rastet të tila, po sa kam një uri, besoj që qendra klinike universitare në këtë rast dohet me konstatu prej një komisioni mjekësor, e qëllë e e pa diagnozën që këtë pacient dohet mu trajtu jashtë vendi, për arsye se nuk kemi mjetë edhe nuk mujnë me mjetë teknike ndashta ose nuk mujnë me kry këtë operacion mbrena vendit. Nëse
jemi ka flasim për munges të njerëzve, ajo që po e vrej, sidomos me ministrën aktualet të drejtësis, është që potentuat që të prezentuat si munges e instancave. Pra, ka tendens me thëme lu gjykatë komerciale, gjykatë administrative, gjykatë nuk e di edhe naj tip tjetër gjykatës. A kemi problem pëse s'ka njerës të nërshëm, apo pëse s'ka gjykata të profilizuara? Po, gjithmonë, kër nuk funksionar në sistemi, duhet me gjithë lojët veçanta, gjykata speciale, departamente speciale, kemi plat. Po, dhe prokurori speciale. Po, në faktit, kishë funksionu që është duhet, s'ka pas nevoj për këto, po, fatke si s'ka funksionu. Ta është, mëjme morë, ndështë ta unë në pi praktikës time, personale, zyrës time që përvalësoj, me nëjë që gjykata komerciale është shembol i mirë që është marë, sepse është mirë, ndështë ta mi dalu pak, mi specializu edhe gjyqtarët më marë me qështjet konkrete që në specializu në fushat saktume, se sa një gjyqtarë më marë me kontestet të ndryshme, edhe pas të përshka këtë mës dijes ndodhë që e lenë London edhe sërgjatë. Pasi s'ka funksionu, duhet me gjithë metoda. Menoj që nuk është e keqe, me këshurë me mundu me tentu me gjithë metoda që e rrisin efikasitetin, e rrisin përgjeshmërin edhe profesionalizmin. Mendoj rasti mirë gjykata komerciale, gjykata administrative, dhe kjo besoj që do tjetë mirë, po është një problematikë që duhet mi para pa ata dhe procedurën e transferimi, sepse shumë shpesh po ndodhë që kur po ose po fuzionohen, ose po ndahen këto, atëhere po kështër grumbullohen rastet dhe po ikë përgjithsia gjithë kuj, shama ka pas në gjyqtari, ju ka marë ati, ka shu tjetër, këtë të unë kam shumë rastet dhe s'ka kërku sep logaritë dhe një. Levizja gjyqtarve. Po, levizja, landeve, levizja gjyqtarve, edhe këta duhet me para pa me rastin kur të formujnë institucionet të rjese, edhe kjo po ndikon shumë që rastet shpes për stërës gjatën, në ka ndodhë rastet në gjyqatë komerciale. Ashtu kanë qenë të vëndshme në departament për gjithë shumë ekonomikë që ka qenë në gjyqatë e miliorë Prishtinës. Ta një në transferu, i ka marë një gjyqtarë 1.000 landë, dhe kështë me radhë, dhe pasaj ka fillu për fillimit. Me gjithë se funksionon, ma mirë se që ka funksionu në departament për gjithë shumë, prapë ka kryu. Dëmohon, duhet të parashjet atë kje faza transitorë, apo të mbikëshyren, sepse nëse din gjyqtarë që kanë mu, ta një komu mbyllë në departament, dhe komu marë tjetër kush me ta, atas një 6 mujtë e fundu së mirë të kush me ato, sepse djetë që ka më shudu. Ma në kja procedura para bëllis, transformimi duhet të parashikot, për në pari mishë mendoj që nëse së funksionën të shka përgjësme, duhet me këshur metoda speciale pak me rritë efikasitetin. Po, duhet në përgjësime pa, të mon logaritënja, transparenca, duhet mu kryu në mënyrë sistematike që mësë me pasi probleme, mësë me pasi nevojë në të ardhëmën që gjithë mon me këshur me spin-offa special me bëdi shka. Hele, jemi ka flasim për shoqëri civile, për media, që ndonëse parës thamë për raportojmë pak, me gjitha të janë të raportu të diqka, edhe në Kosovë vazhdojnë me qenë kvalitete i monitorimit gjyqësorit për medjave maj mirë, sëso në Serbi, sëso në Shqipëri edhe ndo vendet tjera, po prapë për qytetarët e cilve drejtat po ju shkelen, ose s'po mërim derit e ta, ose s'po kanë, së di, kondicion, s'po kanë pare me një këtë... Po, pa dyshim, e pashë edhe raportin, do më thonë, a shteti nuk ka statistika cakta se sa janë rastet e tila, kur qytetarëve shkelin drejta dhe kërkojnë drejtën e tyret kompenzimeve në primet gjykata, do më thonë, a shteti s'ka. Edhe problemi i parë, problemi i dytë është se këto janë demotivumë, realisht, zotë një apë përmen, 19 vite, është një jetë të tërë, dhe me thonë, logaritë e 19 vite, veç me posë barë në kryjë, se kimu marë se një institucion që është dashtë më konë model i bomit biznes, model i respektimi drejtave të punëtorve, me të shkel drejtat. Në nënë tjetër, janë disa institucionet që ty beson se kërë shkështë të gjykata, ta kanë me trajtu rastin me servizitet dhe kanë me kryjë sa ma shpejt e mundshme. Po 19 vite e dëshmon këtë kundërte. Në dhe në fund të 19 vite ki shpenzime të mdhaja, ndërsa fund kompenzimi nuk e di, ndërsa du të me inë kredin që atë bankë për me pagu, atë do me dhonë shpenzimin që i ndodhë. Nëse keni majtë evidencë, ju thatë tash është në rizhikim për herë të tretë është të rizhikim. O shafër për mi... Me sa më kujtojtë gati 20 sanca, që paramenu. Edhe vishë stresi dhe gale që javon nuk o qmim që ta kompenzon. Dritësia e vonu më shumë më eron se pa dritësia. Kërë përmenit e institucionë shtetërurë ti që i menon e ki një shpres, një qytetari cili do nivel, a i shpreson edhe andoran që si qëko një institucion, kanë me trajtut pak të në anën ligjore, si të pëdin të
e pa ditur ose të kundërshtari që i ta ka bëni pa drejt, në qenë se konsideron, në rrasë se nuk i drejt, edhe një institucion ta zhjithë shumë shpejt, po vetë fakti që të lenë këtë ku ka shpritje, e angth, e stresi, nuk ka shmim, apo term që mund është me gjithë me përshkru, kjo nuk di asë që shmë shprej. Oshtë edhe një dukuri tjetër e cila shpesher është zvarit, ndoshtë edhe me fojnë e diso që kum pas, të diso avokat fatkecisht, që i kam prun lejtë me dhe gjykocin, që vun e kum kuptu, se si pala konsideron dhe mendon që avokatin e ka të shajtë, su kur ti ku shkon të një mjek, mu kontrolu se ti i beson avokatit, a i ty punon në brapa teje, dhe pos parasysh një institucion financiar, na nuk mujna me ndiku, absolutisht, nga ona bugjetore ose në aspektet tjera, që mujna me ndiku, na qëtë mund pala edhe qytetari, konsideron që i drejtohet një institucionit që zgjedh dhe bën drejtësi. Patkecisht, edhe të këta faktor tjerë për rreth, ta ndikujnë negativisht, gjithmonë të pala dëmtume, edhe gjithmonë unë si pala, ta shumë, po shrejnë asë, unë kërkej falë në ashtë në aspektin terminologjik, po më përgjithë si pala dëmtume, i paditur edhe i paditësi, zakonisht, unë e kumë masë, gjithmonë një më kanë i dëmtume, edhe pse e kumë fitu në ashtë ta hakë gjykim, një më dollë me finesa, qëllëm shme në ashtë ta, ose pa kujdeshme, nga ekspertin, nga këta që më kanë dëmtu prapë. Edhe në atë arsyen, ty në gushlojnë, thuj shuj se shumë mirë o kjo. Ju mërë nëse një drejt takon, o takon, o s'takon. Nuk e në dy. Po ta është detyrojnë shtim, kërë e konsideran, në 19 vjetë, 10 vjetë, 12 vjetë, atër edhe vetë pala, vjen një stat, një moment, edhe është drejtësi e gjysë mume, që a qysh me qujtë. Nuk e ki komplet kërkesa cila takon, atër për gjysë mume, ose pejsojna pa tjek, dishka ose pa dëmtu prap, edhe është fakti tjetër, kur dëmton një sen, prak njësë një procedur tjetër. Unë si rasti këmë njësë 2-3 procedurat, të cilën e detyrujnë mund ngarku gjykatën. Edhe në përgjësit është në opinionin media, na gjithë mojtojmë gjykata. Do të me komë pak reali dhe autokritik. Unë menej që ka gjykatës ndershëm e ndërgjeshëm. Prokuror ndershëm e ndërgjeshëm. Nuk bënd të ishtim kejtë me një thesë. Nëse jenë do penges, ti identifikon shumë, alet ti identifikon nëse jenë pak, është një numër nështë aminuar, se sa me një losë, një institucion, me nëjtë ashtë në përgjësit në aspektin institucional. Nuk mund të apërshim komplet një sektor ose një institucion, edhe pse jënë palë viktim, ku masë që ka mangësi, ndoshtë edhe nga ona e faktore që, të cilët nështë ajo në të butë në të aspektin që masat rigoroze me nëjtë, konsideroj, edhe gjykata, prokuria duhet ti rizë ndaj palëve pa përgjeshëm, pa ndërgjeshëm. Êshtë fatkeqe, më falem, fatkeqe me dëgju me pa që në 19 vjeti dëmëhanë së sërëllatë, është sërëllatë, më falem, në përgjikata, dhe është të vërtit që është ma më ndeshme kjo, se se mësë më pas kërku drejtën fare. E kjo se kishë kërku, dhe kishë pas krytëra, që atë dëmë e ka pas një herë, ta është ka dëmë të vazhdushëm që tu të mërë me ta. Më në është adresa me kërku përgjithsin, jo që po du se ka dhe avokat që bojnë gjonat të tila. Po nuk është avokati ty me do në drejtësi. Avokati është me të mendimu dhe palët në procedur. Drejtësi du të me do në gjukata, drejtësi du të me do në gjysht prokurori, drejtësi du të me do në polici, sepse janë zyrtarë shtetëror. Avokati ka procedur interes në klientit, ku gjithë tjetë reqë. Nuk e ka drejtësi në parsore, po të atërgjë kështë në... Ja, ta pikrështë... E kështë më zhut mu keqë kuptu kjo në ka në të rastaj. Unë po të folin nga ona... Ashtë në rolet, së kërë së kërë të... Unë po të folin nga ona e provojës time, avokati im i cili, të ashtë jemi shumë real. Avokatin ty dushë me paracitën, dushë me paracitën, edhe... U deshë me ndru avokatin, kur do mundesh me ndru? E po të ashtë pala, njëher i bën vaki dhe balafashot me sistemin e drejtësis gjytsis. Pala është viktim, a i njerë dhe konsideran, kur të kryhët dami, o shumë problem procesit... Ata të duhet me mendu mje, duhet me këshyrë qëfar avokati po zgjedhë, jo veç për shkoj avokati, për... E tash, gjyqtari, ona gjyqtari, tash përshrejna në jargoni populor, shpesher për përmeni, nuk mundet nëse një gjyqtari të e mjëllë tokën e livran e mjëllë kalamoq me takora i grunë. Gjyqtari vendosë mbi bazën e provat cilat i ofranë, në rase avokati... Nuk i prezenton ato prova ndonë dëmtume. Atere është edhe fajnë, dhe lajnë nëse, unë pëtam se tjegja nga zhënë avokatin. Jo, unë pëtë foli për gjithësi që ku mas, ku mas pëtë foli për provojës, unë jënë viktimë, unë mëjnë me foli në është azije tërë për gjukatën. Unë fëtë e këmë këpu që... Pra avokatja e ka kështë përdërim besimi, kështë të mundësh mi bo kalëzim penale e gjona tjera, me shku mua në ku. Po nuk... Ska institucion që s'ku mba, edhe notë avokatëve thotë nuk e arriti me bind, odën e avokatëve për me marë masat disiplinore ndaj avokatë, ndoshe me jamën, me jamën e përmeni. Qysh s'ke marë masat kur nuk të thirë, kur në takim, është problem, defekt,
të gjitha institucionet nuk eftojnë palën e dëmtume. Për shkak se edhe pa avokat që ki drejt në procedurë, domethënë gjyqtari ekzaficio është i detyruar drejtat tua. Unë jam duke fol në aspektin general. Domën sa ka shkaktuar ti avokati, bënë adresat e adresën e gabuar kur pe drejton kritikën te avokatit. Në plot qytetari është mas leti me okay, me kritiku avokatin. Nuk është mendoj ashtu. Sepse procedurë, edhe pa avokati procedura civile mundesh, edhe gjyqtari ka për detyrë mu mikëshirë të drejtat e tua. Nëse na flasim ka njëherë me lehtësi të madhe për korrupsion, ideja është mu qartësu që s'ka nevojë dikush me marë pare ose me marë në favor tjetër për me e prish një lëndë. Korrupsion është edhe me ta mojtë nërë të pihë. Në në më gjithë. Një lëndë 10 vjetë edhe mës me e trajtu, edhe me e marë një lëndë 6 ujë para se me dalë në pension kur e din që s'mund është me e kry. Mentaliteti korruptiv është pak ma thellë se so veç kush so kesh merë. Po, pa dyshim, edhe në rastet e tila, tash pi përvojës se na si gazetar kemi raportu për rastet bryshme, kërë një shkelë drejta qytetarëve, tash pi përvojëve tila, tash si me thonë, edhe a institucioni me cilin balavacu zotnia, ka ekipe të avokatve zyre të avokaturës, edhe është shumë problem nëse se kini avokat që shduhet mu balavacu me ta. E dyta, është një institucion shumë i malë, do me thonë që mundet mu shty me neve, vazhdimisht, nësë kemi atë potencial financiar, se ajo bank të zojmë, vjeti ka fitu 40 ose 50 milionero, dhe vëllohë na jena që 19 vite, kështë është të marë pare. Tash, hipotetikisht, po thomë, se spesoj që ka mund me jetu për 19 vite pa punua, edhe është shumë problematike, tash, nëse shkohet në agjenci për ndim juridike faldës, atër të dush më konë rast social, tash, qa me bu me këtë rast e tjera? Pikrisht, jëmë rrasë social, në të aspektin familjar vlasnit, për në në jetë s'këm punu. Kur që s'këm punua? S'këm lëm pozit pa apliku, për 2008-ës, ku do që jëmë shku indirekt, to e kanë qitë për punë, kanë largu, ku ka punu në bankë? Do me thonë është një njëllim që tjo probleme dëshmu me argumentu, shko një intervjist, për nështë api sigurimin pozita më të lartë, a ku më apliku, as një intervjist. Në të se na i në rrenë veni vogël, edhe një mi shoqënia gjenerata me gjenerata, ku më hasë të problemin këto vështërsi. Jo veqën, edhe kolegët e mi, jenë të largun për mi një mi vetë. Lutëm, kjo është qëtësu se është barë për shtetin për Ministrin Punë Social që nga duhet, po gjithë mund me shpresë, dhe e sërë shkojme ona bërokratike, mund registronë social, hajtë se përgjim që të aplikën, hajtë për në qitë konkurs, edhe kina asë dheri mësot. Mu familja më ka mojë gjatë gjithë kohës, për ndryshe asë një ditë punë nuk ka mojë. Se ke pasë i 19 vita? One për përgëzoj për, dhe me thonë, insistimin e ti 19 vjetë mu balavacu edhe të i di me qëta probleme në rastet rola ka opë, mirë po rastet e tila... Ku është rastet tash, thato është në rëgjikim, a ka dotë për seancën e ashtë? Jo, tash është vetëm sa ka shku me ankesën e ku edhe në një pjesë, sepse shka ka është akëgjikimi konsideroj që është i mangët, ekspert e ka vu pak gjyqtarin lajthem, kur tash kom marë informat ashtese për shkak ekspertiza ka që ndosht balafaqohet dhe të na ofrohet, si palë që nuk o dokument sekret, për më shyrtu, a i ka orë para seancës edhe konsideroj që është i manipulum, ekspertiza për këtë arsye kom ataku, anku, pjesërish pikën e katërt të lartësia e dëmshullim. Jemi ka flasim për rastet e cilat kërkojnë ndim juridike falas sa njerëz janë të angazhua në agjencinë tuaj, cili është bugjeti, a mundën e thjesht me ju dhonë shërbime krejt palëve të cilët janë të interesuara, e që po besoj që prapë nuk janë 100% e rasteve ose njerëzve që damë tuaj. Po falimderit veç sa për plëtsim kolege se ta duhet me konë rast social, unë e fillim e ceka që rast social ose në status në qajshu me ta, e parashe ligji, që duhet me dokumenta, ku të ardhat e tyre familjare, do më nuk e kalojnë atë mesatare në të ardhat për gjithme që e parashe shtetit. Shumë bu me të rast e tjera, që kanë... Duhet me pagu avokat. Ata duhet me pagu avokat. Ata që e nërë mesatare, të pagës mesatare në këso, mundet me përfitu në dim juridike falas. Soj për këtë agjensis për ndim juridike falas, për moment i shtrijemi në 21 zyra rajonale dhe mobile për ndim juridike falas. Jemi dikon 21 zyrtar edhe në zyre qëndrore.
thuj se jemi në procedur të rekrutimit edhe për 6 zyra tjera për në mblu të teritorin e Republikës të Kosovës për ndimi juridike falas, një kosisht tash me një regulore për organizatat të qeveritare që dojnë me hinë partneritet me agjensin për ndimi juridike falas, veç që kemi bo marveshje që edhe ata me ofru ndimi juridike falas në nënbikqyrjet e agjensis për ndimi juridike falas, edhe kemi një mbulëshmëri të mirë të teritorit të Republikës Kosovës. Ato rastet të cilat ka nevoj për përfacim, jemi të obliguar me leqë që mi angazhu avokat për mes listës të sotës avokatve, agjensia nga bugjeti saj pagun avokat edhe janë të obliguar me për cilëllion dhe në dhe me përfacun gjykat deri sa gjykatat të bjen një vendim të formës për erë. Edhe nëse po thoni 21 zyrtor, 6.000 raste, i bjen 500 raste në muj, a është ky personel që ju mjafton, edhe kur e thom këto e kom për asyush që s'fund mi është ndru ligje dhe statusi agjencisa? Pikërisht për ata dhe në gjithmonë kemi ba kërkesa që me pas një rritje të bugjetit ujse se cili zyrtar në agjensin për ndimi juridike fala, si të më zyren qëndrore e kanë edhe një pozit shtes të cilën e ushtrojnë edhe nuk marim pak për atë detyrë. Po është aje fiks një kria, një farforme, kemi zjedhë që mjë një mu qytetarve cilët kanë nevoj për ndimi juridike falas edhe e kryojnë shumë e fiks një kri këtë punë. Nëse edhe shteti nuk ka mekanizma, lavdim a e dim që ka bugjet se pare të prujnë, pytja është a i shdo është me po këtë pjesë, këtë sektor, si pjesë e një reforme shumë atë madhe në drejtësi, apo mundën që këto sfida të adresohen edhe pëse s'ko, si diju, në vetingës e qka do që... Dhe është ta përshamull tash kërë e shenë 19 vite, në është ta i shkoni shpresë në darësimi Kosovës qëllin e Evropës dhe në atë rastë që s'muj me dalë me kërku ku shkelin drejtet e njeriut. Kjo themelimi gjykatës administrative të punës, po vlerësohet se ka me regullu pak, po kjo është në procedurë e sipër. Halo, s'ka përfundu, edhe ka shumë probleme, ka munges gjykatës, për shambull, departamentin për çështje administrative janë vetëm 8 gjyqtarë, ndërsa me themelimin e gjykatës administrative do t'jenë 25. Do me thonë, po pritet më shtu në umri, sepse pa dyshim këto rastet mesatarja 8 vite është shumë e lartë. Dhe mesatarja po flasin, pëse ka rastet tash nuk dhjetë, 19 jo mbo nuk dhjetë edhe sa ka me zgjatë. Mështë 2-3 vjetë. Që është fështirë e ka njëherë dhe fështirë e besushme. Në anë tjetër, është diçka që nuk e mblumë deri më tani në emision e që është në rrasë se shteti supozohë që i ka shkel të drejta shërbysve të vetë. Atërë mbulon ligji për shërbysit civil, është krejt diçka tjetër, a kemi ide për afërsisht si është situata atje edhe nëse edhe lëndë atje të humbura qoftë kur levizet personeli, qoftë kur njerëzve ju ndrohen vendet e punës prap i kushtojnë administratës në atë rast. Pa i shteti nuk përgjes përveç për shërbis civil, zërtuar publike, do më nështë përgjes për ashtu edhe në procedur penale për ata që i arrestojnë në mënyrë të kundërliqme dhe që lirohen nga prapërgimi, edhe ata janë entitled dhe kanë të drejten për kompenzim dami dhe shteti pagusin më anë organi shtetëror, po ashtu nëse atakohen me një akt administrativ edhe të përgjithsi e shtetit, të më anë përgjithsi e shtetit në disa procedurë, në procedurën administrative që për konkretizant e për shërbësimin, nuk me ndoj që është numër i madhë i zyrtarve, ka asim e rastë tjera në jërë zakonisht i pak, që më në me ndoj, sepse institucionet publike nuk janë që i qesin jashtë për punë shumë, ose rallë. Edhe këtu, ose është procedura është e komplikume për mi vendosë për punë, zakonisht i transferojnë për një pozitën, pozitën tjetër, por nuk ja prejkin pagën, dhe dhe se ja prejkin pagën, shumisa nuk e ka në problematik. Ka raste, nuk do të thotë që s'ka raste, po nga përvoja im, ose nga jo që kam dëgju, ka jashtë zakonisht pak, nëse s'po fatkecisht për kemi statistika, na dhe nuk po mujmë me folë konkret. Nëse këshmë pas statistika me mikëshyrë me këto raste tjera që dëmtohen, krasime e shërbis civil, sa dëmtohen nga mardhonja punës e kështu të ngjashme nga pozita, është mene që ekstremisht e vogël, nuk e pa përfjellëshme, nuk ka. Është dhe me ndërryte e ona e prokurorisë, herë që përmene krimi dhe korupcioni institucional, është fatkeci që është shumë probleme dëshmu, dhe puna e sirtarëve që e përmeni, kam paracit kalëzim penal,
prokurore e mon sirtar 3 vjet e 1 muaj kallëzimin penal dhe u thot vjen keq kam rri para shkrimin, do nuk jep llogari dhënie. Ku bë kallëzim penal ndaj prokurorit për shpërdorim dhe keq përdorim detyrës zotore, për çfarë arsye mon një kallëzim penal mbi 3 vjet? Thot kallëzim penal refuzohet për shkak se ligji e parashë akt gjykim dhe vetëm gjykata, jo prokurori, ndërsa kur dit akt gjykim, akt vendim, e vendim, i janë procese që... Ta është të regullu pa me kodën e procedurës penale që më duhet mrena 30 dite që ata me marë ose me fillu hetimet ose jo, prap nuk e, mendoshta nuk e, nuk e përfilin këta fat, po është botë ashtu, tash nuk e kanë atë luksin. Edhe për para ka qenë me ligj mbrana 2 vite më mbyll. Po çfarë është? Jo, ajo mbyll atë vit tash. Kaq se persona që vendin për fillim të ditës bankor kanë ndikuar vetëm në mënyrë për me shu ose me tall tash. Në rast se ke pas drejtën e ankesës, tash e ke drejtën e ankesës, nëse ta hudh me akt vendim gjyqtari. Po ti si subsidiar është kot për çfarë është defekti që te krimi dhe korrupsioni. Në prokurori e kanë fjalën. Thonë është ka shkuar çat fmos, çat fos që është problem, pala si po, duhet me kryeni juridik. U bën një master për pas informacionet janë zakonshme në fakt. Edhe më or, kur më e keqe që çdo institucion të cilin ti kërkon ndihmë ose përkrohet që po të shkelet në drejt, për institucionin parlamentit të Kosovës, për institucionin e avokatit publik, që është tragjedi, që avokati i popullit, domethënë është në palën e të fortit, jo të dëmtuarit, jo të viktimës, që ndodh vetëm te ne. Ku të folim për provojës me vendime, me prova, me argumente. Në pjesën e dytë të emisionit, kthehemi edhe flasim pikrisht nëse do të ishte Strasburgu zgjidhja, nëse eventualisht ka mekanizma tjerë të cilat, qoftë reforma institucionale, qoftë do një nismë tjetër, do të zbuste situatën. Paralajmërova, diskutim bjatë nëse do të ishte Strasburi destinacioni ku do të mund të kërkohej drejtësi për kushtimisht po them viktimat, drejtat e cilve shkelen nga shteti, a kemi mundësi edhe kove të fundit është folë shumë që janë 10 mira lanë, shtetit mund të kushtojnë 100 miliona euro, të mos po statistika, po më duket edhe s'mund t'a vlerësojmë sakt as njëhera. Po, hoxhaja parë është mirë me pas statistika, s'kemi edhe jemi ku jemi, po mendoj që duke pas parasysh ballavaçimin e raste, edhe për shkak se ka mosbesim të konsiderueshëm në sistemin e drejtësisë, ka raste të shumta që paraqiten para gjykatës për realizimin e drejtave të tyre. Ti pas parasysh këto raste dhe vendosja jo e dur ose edhe vetëm kompenzimi që i shën institucionet e Kosovës, po ka raste plot që nuk i kanë kompenzuar dhe nuk kanë vendosur drejt institucionet, që mendoj që janë raste shumë të shumta. Atëherë, pa dyshim që vlera që mund të vlera dhe shërblimit që mund të kushtoj Kosovës në rastet që do të fitojnë qytetarët e Kosovës ndaj vendimeve të institucionit të Kosovës, do të ishte jashtëzakonisht e madhe. Përveç vlerës, mendoj që do të ishte një pasqyre e mirë që ose do të reflektohen në institucionit të Kosovës, ose do të ishim ba hora e zezë, si pisa kishim dalë, besoj. A kemi edhe një pytje teorike, nuk e di nëse të karon praktik, po a kemi në një rast të naj shtetit të dolim për ishë Jugoslavis ose prej naj prej blogut postkomunist që kur është antarësun, këshilët Evropës ka fillu me pagu penola shumë, a ka diçka që eventualisht kishë bujt me anticipu Kosova si model, qka ka me... Po, dhe më anë, shemboj, kështu të keqet mirë, është Shqipëria, Turqia, kanë qenë që zakonisht kanë pasë rase, e zakonisht që kur kanë shkujën një nfitu shumisa e rase, përshka kështë institucionet i kanë shkelë procedurat. Pa dhe jo nuk është e letë, sepse jo gjdo qytetar të të ketë mundësit i adresohet Gjykatës Evropiane për të drejtat e njeriut. Edhe ata ka një farëndim juridike, për kriterët janë të për të vështira për të konsideruar. Pastaj, kësë gjatja dhe atje merë me 5-6 vite, edhe 95% në fazën e pranushmërisë binë. Në bëdin nuk do të thotë që është e letë, sa dhe ata janë të këshyrë me evitu, se ka tash jeshtë zakonisht raste shumë, është një gjykatë për 500 milion banorë të Evropës, edhe janë të këshyrë me evitu rastet, ka shpeshë vendosin në mënyrë sistematike, nëse një rast është i kategorie 3, thotë është vendosë kënë procedurë dhe ata bojnë mësë pranushmërinë e rastet, nuk do tjetë aja letë, po do t'ishte një pasqyrë në 2-3 rastet, 4-5 rastet e njëta ose të para, e kishe po që një institucion tërkomtar, po ta po jep të drejtë qytetarëve dhe rrëdhimisht nuk këtë shku puna mirë. Po të ishim kanë regu nga se shdash me prit herë, sepse zotëria për përmanë, nëse e ki vendimin e gjykatës supreme,
po ta tregoni një të drejtë kështu, na u shdesh me vepru. Po dhe në ka plët shtetet që smërzitën fort edhe për gjykatën evropiane për të drejtat e njerëzit. Ma përpara i pagojnë ato fit, se nuk janë ato fit e mëdha do të kompenzimin e dëmit, e ki turshin. Që nuk mërzitët shumë Azerbejxhanin, edhe pse janë shtete ato, edhe Shqipnia deri vani ka pagu ato, edhe prap ka vendosur me praktikën e njëjtë. Nuk do të thotë që do të jetë zgjidhje, po do të jetë një adresë interesante, një adresë shumë e mirë, po ashtu edhe për, do të ishte edhe për minoritetet, sepse kanë kohën ata sidomos e kanë atë paragjykimin se institucionet publike po i dëmtojnë ata për shkak që janë vetëm minoritar. Mendoj që na biseduam se para kem s'ka asnjë çështje asnjëri se si minoritet gati po shohim që praktika që institucionet e Kosovës nuk i dëmtojnë qytetarët për shkak të mos kryerjes së detyrave çish duhet. Njëjtë në ballafaqon se si shumica, si pakica, po Këshilli i Evropës, ndarësimin e të dhe mekanizmi i gjykatës së Evropës për drejtat e njerëzit do të ishte një mekanizëm shtesë që do të jepi pjesëmarrje, jepi besimin të minoritetit, po të qytetarët janë që janë të marginalizuar, po nuk duhet të presim rregullira. Na duhet të fillojmë këto. Pse nëse nisim me bazën juridike kur e përmend Këshillin e Evropës, Konventa Evropiane për të drejtat e njerëzit, neni 6 e përcakton se duhet me pas një proces të rregullt edhe në një afat të arsyeshëm kohor. E që një kësisht është i zbatushëm edhe në Kushtetutën e Republikës Kosovës e ka marrë për sipër për zbatushmërinë e saj. Edhe në momentin që të kemi lanë të cilat përfundojnë në gjykatat të rregullta tona, për vetë faktin që ju ka vanu 5 vjet, 6 vjet, palës i kërkon një drejt në këtë kompenzim. Për arsye se nuk është përmbush neni 6 i Konventës Evropiane për drejtat e njerëzit. Si i bie potencialisht krejt mund me shkuën Strasburg. Momenti që se ke shkuën në 7 ajo është standard që po 19 vjet sigurt ti e ke plotësuar atë kushtin që edhe sepse s'ki vendim meritor të instancave, domthonë është e përmend shtetet e Ballkanit, më ka rënë me një hulumtim shumë të thjesht, jo shumë detajum, po Kroacia sa e diun si shtet e ka falimentuar buxhetin në momentin kur ka hyrë Këshillin e Evropës. Për arsye të njëjta si jemi të cekë edhe na këtu. Vënesën e lëndëm në përgjykat. U përmend një çështje nga avokati na edhe prej praktikës nëse gjykata sjon efikase për 100% kosovarëve i bjen që sjon për 90% të shqiptarëve. Edhe nuk është që në praktikë shpesh merremi me shkelin eventuale të drejtave të pensionarëve të komuniteteve, jo shumicë nga ana e shtetit, a ka të tillë që drejtohen tek ju nëse po të çfarë natyre janë rastet? Po, pikërisht ka raste të komunitetit, ligji për ndihmë juridike falas nuk bën dallim, edhe thuaj se veprojmë në njëjtë si me rastet e tjera. Edhe në farë forme, thuaj se jemi pak ma fleksibil të pjesa e plëtsimit e kriterë, kur kemi rastet e tila, për arsye se kemi bëjmë me një shëqëri cëllë nështë nuk janë shumë të empacipume dhe nuk kanë një uri lidhë me procedurat, duj se i trajtojmë edhe pak me prioritet. Edhe kryesisht janë, a ka shkelje ose natyrë specifike të rastet në cilat, apo janë Valla, nuk kisha thonë, duj se trajtojnë njëjtë si rastet tjera. Nëse jemi, ka të prap flasim për qasjen e shtetit ndaj banorëve të vet, a të menon që te i kalohet me vullnet politik, apo nëse ju qyfë? Jo, kemi mendu në këtë rast se te i kalohet edhe me vullnet politik, pra ndaj edhe jonë mbi 50% qytetarëve që ja kam besu mandatin kësaj qeverie, cilja ka arë në e ka fitu për 3 vite zgjedhjet me motën drejtësi dhe punë. E çfarë drejtësie, për shembull, kur ministri i financave, do më thonë në kuadrë të ministrisë ti, edhe nëse juaj individualisht, ka një vendim të gjykatës supreme edhe shkelin ligjin. Çfarë drejtësie është kjo? Do më thonë të ki, do më thonë ti me atë motë e kjo arë, me atë motë e kjo fitu zjedhe, qytetarët jonë binë që kime sjell drejtësi në vend. Dhe pikrish ministri i kësaj qeverie, me ministrinë e ti ka ma shumë ankesa se po shke ligjen. E përmendi rastet e tila, e mos flasim edhe për institucionet tjera që bojnë shkeljet njëta. Nëse kështë qenë Këshilli Evropës, se s'po du me formulu pytjen a pritni me marë drejtësi në Strasburg, se këto institucionet tona mundën mu vënu, deri kur të antarësohëm atje, po a ka
raste ose anjeni edhe tjerë që besoni që ma shumë kishit pas shansa në Strasburg se sa në Prishtinë? Unë gjatë sot provoj njëf edhe tjerë raste kësi viktim që tash do me thonë para donete një kolegi, njëjti do me thonë ajo është dëshpru, totalisht. Dhe ajpi 2000 donetës është pa punë, e ka fitu tha i këmu për shpresat po. Më thonë din që atë mas tha as me këshill të Evropës, a nuk shpresoj që do të bëhet, që do të reflektat. Pra me thonë. Nuk shpresu, është në komend, nuk din, nuk gjon shpreje, fjallë. Është një kontest pune, mardhonje pune, që është ndër mas letat e mas me prioritet. Po këtu të regon që ka ndikime. Është indirekt, jo problem me ditë ose me qmu, se unë e kuptojnë është një kontest pronës ose trashigimis, apo dish një kontest maj komplikum. Kjo është ABC-ja. Të në është edhe praktikan bashkëpunëtor të gjykatës të zgjedhit. Është. Në më dhënë e kanë ngarku gjykatën në atë mas, si me kontestet të tjeshtë, ndoshtë edhe me aksidente trafikët e sene, unë ngarku në atë mas, që i rastet elementare mësë me kalu, mësë me ecë, mësë me procedu, kjo është ndëmë. Edhe prapë nëse u përmendën bashkëpunëtorët, kretë janë kategori që i përmendim në për emisione, sidomës këshili gjithësorë dhe këshili prokurorial, kur dojnë mu arsujetu që s'kanë bugjet. A e kishë zhidhë problemi nëse kishë pas ma shumë njerës, apo vezdur me qenë këta që janë matë nërshëm? Nuk mendoj që është arsujet të njerës, ta shko këgja ma shumë më dhe prokurore, gjyshtare, bashkëpunëtorë. Mendoj këto sistemi nuk është, mendoj në regullë, sepse shumë po ta marrë një rast. Kemi një fillon një gjyke, me 3 vite dhe sa të fillon, ose 4 vite, fillon edhe një seancë saktohet në maj. Atë seancë në maj zjen eksperte, apo zjen avokate, apo zjen pala, qatë ditë kërkan më shty, mirë kuptohet për gjykatës, seancëa tjetër saktohet në 10 orë, e kështu shkon. Kjo me nejë qëto duhet me ndërhyu, desh me bas sistem. Kur të bënë seancëa të i saktohet me një javë krejtë, së kur që i kinë Amerika dhe e kryet rast. Edhe mos mjë lanë në hapsirë as avokatëve, as palve, me mjë shmonë këty në procedurave, sepse që kjo është arsyeja stërgjatjes. Tjetra, daktilografit, atë 90% gjyqtarët full pala, full gjyqtari, shkën ato, 90% kohës mirë, atë une gjyqatë speciale marë pjesë në gjykime, kara në gjyqatë në Gjermani, në vendet të ndryshme, jashtë zakonisht është të thjeshtë, krejtë i nxizdojnë, të me ligje, është i nxizdojnë në vishë senat kërësori me gjyqtari. Adhe, do me thonë është shumë efikasë, këta 90% a mire me qështje kote, jo përkëthime, jo a shkrujt e qështë rita, qështë me shkrujt, shkoj koha, seansa tjetër. Këto janë problematika që duhet të zgjidhe, nuk menej që bugjeti është qështje, edhe normal, logaritënja, kontrolat ma të shumëta, transparenca këto, qëto qojnë të besimin dhe të efikasitetit. Përmendet maherët komisionin që duhet ta vlerësoj invaliditetin prapë për të këthy në mënyrën qysh jemi ka funksionojmë sa serioze në rostet nëse mund të themi edhe me numra a ju merë shumë kohë për të konstatua jo gjendja, a ka po që duhet presin me vjetë nështë apër pensioni invalidore për qështin gjeshme. Po kemi rostet kur ka qenë shfridzu si pensionit me aftësit këfizuma, zakonisht ata ilëshojnë vendimet për 3 vjetë ose 5 vjetë është përfituse dhe mas 5 vjetë ose 3 vjetë do të mi bo një vlerësim. Dhe në rastet konkrete, kemi pas kur nështë në bas të diagnozës mjekësorët që ku kësë që ka lëshu doktorët kompetente dhe kolizioni i mjekve, veç e ka pas edhe një gjendje edhe ma të rëndume, ndërsa Ministria Punës dhe Transferët, Departamenti i Pensionit ose Komisioni që e bën vlerësimin e këtyre pacientve, e ka refuzu. Qështë do këtë këtë komision? A ka mjek edhe aty? Ata jënë në mjek, po jënë kuadrët që jënë licencum në kuadrët Ministrisë Departamentit Penzioneve, që është organ, si pas mendimi tem, po mendoj që është organi të jënë, edhe pse ishtë dashtë me konë organi pavarër, ose një vlerësimi t'ilë, mu kërku sisë kër inicohet procedura në gjykatë. Ta zonë të këto roste kër e ka refuzu, ka inicu për mes agjensisë ose për mes avokatit pa di në gjykatë qështje administrative, edhe gjykata për me kontestu ekspertizën ose vlerësimin e qati komisioni të ministrisë e cakton një ekspertizë
prej qendrës klinike universitare, dhe atëherë në bazën e asaj ekspertize vendos se a është kategori që do të me qenë shumë si pensionistë. Për shkak se po flitet për pensionista, zakonisht janë mosha të shtyme, a ka raste kur ata dhe vdesin të prit vendimin prej institucioneve gjyqësore, edhe që ka ndonë atë raste, a trashigojnë mjetet, apo që shkon në procedura? Jo në të raste, nuk as të trashigojnë, po kemi pas raste kur ka vdek pola në procedur, pensionjer të azomë, Për shkak të vënesës. Po, për shkak. Kanë drejt trashëgimtarët me ndjek procedurën, po pastaj nuk është ai që e lyp, domethënë pensioni takon atij. Është drejt individuale, është viktima civile të luftës edhe të mbështetja fima Jo, kanë drejt trashëgimtarët me vazhdu procedurën me kërku çfarë drejtë që ka kërkuar ajo. Po për çfarë periudhë? Po për çfarë periudhë kanë fjalën? Për çfarë? Ndodh me kërkuar trashëgimtarët, apo ndodh te ju? Po ndodhin nisi procedurat. Jemi ka flasim për njerëz të cilët prej pensionit deri kur desin nuk e morin një përgjigje për një drejtë që menojnë që u takon. Po der për çfarë do të pyetje? Ki edhe rastet e personave. Te rasti konkret, ta zonë si zotnia të kishë pas 60 vjetë, ajo farë mundësia për një të unë 70 vjetë, i shka shumë e bukë. Po të edhe të pritë drejtë. Rasti ma i ronë është personat tetraplegjik, që i gëzonë me legjja, siguronë drejtën për për cilë ato. Asë ato nuk ja vjopin. Po, kemë rasta. Ajo është qëtësuse, e caktojnë ekonomistën në komision. I maltretun i qojnë të endikosi. Person me nevojat veçanta, afsit kufizume që sënë lëviz, e bon, e angazhon komplet një familje për me dërgu në komision, edhe ja refuzon. Po, po, është problematika dhe ma në zbatimi. Me ligje kemi jashtë zakonisht mira, unë përma një shembol një profesor në studimet, kur të regoj këtë që shërbon vendimare në bashkim e Europian. Tëjke, kur propozojshem një legjë, Italia kur së mërzit këtë tëjke po gjithmonë. Anglia gjithmonë këndështoj ke, diskutoj ke në bashkim e Europian sa ka qenë atë. Po tha, në atë moment, kërë pojtoj ka Anglia, ka njërë për pikri e ka zbatu, anë Itali, së zbatu heqë, po gjithë mund ka thonë njëtë, në këthojnë, bënë që të leqë, në meniherë, gjitha leqë e bom, anë efekacitet, mëse një në zbatim. Dur shqëtësimi e municipali, këti gjejtë këti procesis, dhe gjitho ordet qeverisë, prioritet kam posë dhe kam posë strategi për drejtsinë, si shqëtësit e ke majrët edhe ju. Dur është problemi që këta e përmenin vetingun, unë e konsideroishin këtë fazë, ta du të me morë shambull, nështë edhe për Shqipërisë. Kome në këtë në brapa. Vetingin bënë me përdor të rritë, personat e rritë tash që vinë, i tuti një fazë, me bënë një premje. Në rrasë e fillon tash, kome stagnu dhe lënë kanë mu grumbullu. Nuk kome zgjedhë mu një lënë një kontest që kome qenë me prioritet. Vetëm so kome ngarku sistemi dhe rizis. Ajo të regovaja transicioni që mundet me pas. Unë e kone dyshoj plot në pësisht që kjo veç kome nga këthy mra baneve si por me nga inxhdu, me nga hub shprejzat totalisht. Edhe për 10 vjetë tjera. Qërë ka shkon me këta që po propozojnë. Të kjo vanisa e longë dhe për gjukata se... Për mes institucioni parlamentit, është komisioni për legislacion, që li mund me bo një komisionet i morë. Koordinim e këshillin gjyqësorë. Sa me bo komisionin dhe morë kur gjejqë? Mënët, leti me rëllantë, njëso personëve të cilë të shojnë që janë ata prokurora po gjyqëtarë, në dhe të lëndë, pesë me ta gjykime, në interpellantës, për atë arsua i është të paguet, për që ta është me dhonë përgjithsi. Logari dhonja, për dyrës ka logari dhonja, qëfar do vetingu të bojmë, këtë është? Por sa da me kryu mekanizm të logarizonjës po pajtona, për nukon komisionin parlamentarë në logarizonja. Mekanizma tjerë ka që është logarizonjës. Kështë gati ndërhyrje politikës në drejtësia. Adhe konsiderohet, adhe smirët a ke pas, asë guzojnë më marë, adhe smirët. Në bashkëpunim, koordinim e këshillin gjithësor me këshillin prokurial. Si prek shë ata një atësorën. Në kështë dhe në regull me bojë qëfar të... Për murrit e efikasiteti në gjithësor, bazë provojës që kemi edhe me disa gjithësor të apeli që më pojmë trajnime dhe gjikatës të melore që në karo një bised, kështu edhe kemi shpreja ato shqecime tona për vënesën, po me ndoj që është rritja e numrit të gjyqtarëve, pa tjetër du të më bërë rritja e numrit të gjyqtarëve për arsye se janë të shumë ngarkume lëndë, kanë lëndë të trashëgume prej maheret, edhe mundësia tjetër profilizimi i gjyqtarëve. Gjyqtari më marë me një qështje caktume, të azomë me qështjen kontestet e punës, a tjetëri me marë dhe në familjare, a tjetëri civile, dhe kështu një farforme me në konë gjyqtar të profilizumë. Pengesa tjetër që kemi vrejtë që po dele edhe levizja gjyqtarve. Ka rast të shumë të akur pej gjyqatës të melore, leviz në gjyqatën e apelit, ato lanë do të mjë dërgu një gjyqtari tjetër, edhe kështu kemi vrejtë disa vështërsi që pahasin edhe sistemi gjyqësorë.
Nëse e kemi konstatu që vetingu s'ka me prodhu efektën në teren me këtë qeveri, duke prit zgjedhjet me prodhu qeveri tjetër pavarësisht prej kujt përbëhet, a ka diçka që prej nismave politike qeveria ashme kish mujt kushtimisht po thëm me umush men, me po që nëse kontestuen ligjet gjykat kushtetuse, nëse nismat prej fillimit nuk jenë të pranushme për njerëzit në sisteme tjere tjere, zorë shtyhen. Na kam pas premtu edhe Dubrova 12-4, po Dubrova kam hecë aty që shosht, edhe problemi është që përime edhe kërkesat e qytetarëve janë të vazhdushme që përse se cili prej nesh një mënyrës e tjetër ballafaqohemi me rastet tila edhe ishdosh me pas prioritet qëto nëse duhet me angazhu ma shumë gjyqtarë shteti për atë punësht. Dhe me thonë, nuk besoj që i varët edhe mungesa e bugjetit, sepse kemi bugjet mjaftushëm. Edhe nëse duhet dikush mos më leju shkelje në drejtave të qytetarëve, është pikri shteti. E jo drejtat më shkelë vend nga shteti i jonë, nga institucionet shtetërore. Dhe me thonë, janë shumë probleme që kanë në apërsilë. Këto kemi mi po tash në kodër të fshatës zjedhore që pritet më majtë së shpejti, premtime tila, mirë po zakonisht, vetëm premtime dhe ligje shumë të mirë të shkrume, po në praktikë jo të zbatumë. Nëse, so, 10 ligje po më duket, ose 10 nisma kanë qenë të kontestuarë në gjykatë kushtetuese, mrena një mandati edhe do prej ty në jënë edhe matuti në shqyrtim, bashkë përfshiv ligjin për edhe këshillin e pavarën bikëqyrës civil, edhe hajte fondi sovran, edhe do qështje tjera në ma ekonomike, biroja për konfiskimin e pasurisë specifikushme, po insisojnë në paka shumë njëtën pytje. A i shdosht, dikush tullet edhe të thot që kur nisim diçka, kur nisim një reform, duhet ma shumë konsulta me njerëzit në sistem edhe pak ma shumë konsulta me mekanizmat të cilë do duhemi implementuat reform. Po, dhe me thonë nështë agabimi parë kjo që nuk banë hëllëmtime të konsiderëshme dhe që është një leqë mos mu në faktë të drejtën për të kontestu e kanë, ata e qojnë, ka dhe qëllime politike dhe dërgojnë në gjykatë. Po qysh mu, ajo, ajme mi plëzu të gjitha standarte që mësë mi shkelë të drejtat e qytetarëve, kjo është një ndërpikat kyqe. Nëna tjetër është edhe, të me thonë edhe, koncetsu si politikë, që du të mu vendosë të në kësot qëka është e mirë, qëka është e keqë. Këto e bajnë njëna, përdun njën e tjetër, edhe kjo e dëmtanë pasaj qytetarët e Kosovës. Ligjet jo të mira, pastaj qëllimi për të arritu rezultat politik, pastaj rezistenca... Po vetë fundit, ligji për paga, ligji për zyrtar publik, atë që ligji për KPK-n është tjetër, atë ka dhe primesat të luftës politike. Ligji për paga dhe ligji për zyrtar publik, kushtimisht me thonë e prek gjdo të tretën të katërtën familje në Kosovë, edhe si t'il nëse shkruat keq edhe aplikohet keq, mundet me ashkel të drejtat e gjdo të tretës të katërtës familje në këtë ven edhe dyat i ka rëzu gjykata kushtetuse, që i bjen që kam post e lashe themelore. Po e vërtet, me vetë faktin tashtë gjykata kushtetuse, gjykata me e lartë, tashtë e na mui më spëpajtu me gjykatën kushtetuse, mui më mi kritiku vendimet, unë i jam për jasaj që ki drejt me kritiku vendimet gjykatën kushtetuse, ki drejt me bëhe, edhe përnim akademik që ja kundështar në asaj, nuk po ata janë autoritet përvëndimtar dhe legjeresht atë duhet me zbatu se cili për ty, nështu që duhet të kenë ekspertat të fushët që para prakisht t'i këshyrin përvojët e gjukatës kështetuse, si që janë në rrasë, edhe gjukatës kështetuse o shtalë politike, edhe normal që se cili e mbron vetë vetën, tash i kemi edhe rezistenca në sisteme juridikë që nuk dojnë ndryshime. Nuk është vesh Kosovë gjitha dhe në të botës, kur t'i prejkë gjyrësojnë, ata me një reagojnë, nëse është e natyres të tjilë. Po, duhet të jetë një konsensus shoshërorë këtër në Kosovë, që a dojnë me punu bashkarisht për të mirën, apo jo, adhë, për shumë kje edhe nuk është vesh këto, kje edhe marveshën tërkomtarë. Ska në lidhë heqë për me ka përfitojnë në grante të konsiderushme qytetarët e Kosovës, pastaj nuk mirën vesh këta, përdhumë sa votaj, se s'ma ki votu ti ma herët, ata kanë bërë gabim, këta bërë gabim, qytetarët vujnë pasoja, dhe me thonë është e papranushme nga praktika që kam përshamë shtetën nërvegjes, ata që ditë në qysh
qysh partit politike ose këto nuk bëhen bashkë për të mirën e qytetarëve, ose më votu një marrëveshje ndërkombëtare, ose një ligj që është i mirë që ja zgjedhë qytetarëve, qysh këshyren gjithmonë me qitë pengesa nda njëni tjetërit. Të na bo është, dësë përdi, rast që s'ka përgjigje. Shpesh, e fundit krejt, fushathat e informimit, kontaktet direkte, qka tjetër përdur, Agencia për ndryshim juridike falas për me mri deri tek qytetarët, për me mri deri tek njerëz që kanë nevoj për shërbime tuaja. Na gjitha vit, organizojmë fushata vetësuese edhe në vazhdimësi thuj se jemi në informim edhe në bashkëpunim me organet cilët një farforme e prekin interesin e qytetarëve, njëkosisht e kemi edhe javën e ndimes juridike falas, për mes të cilës i informojmë qytetarët se cilat janë kriteret, cilat janë të drejtat e juaj për me realizu për mes agjensisë për ndim juridike falas. Kemë fushata vetësuese, prekëm grupet e marginalizume, në këtë rast e kemi edhe kliniken mobile që është Lëvizë që dhe shkon në ato pjesë të teritorit ku agjensia për ndim juridike falas e ka një zyre ndoshta matë lartë në pjesën e teritorit dhe informon qytetarët lidhur me këto shërbime që e ofrom. Gjithashto kemi me aktert bashkëpunim të shkëlqyeshëm me organizatat jo qeveritare, me qendrën për punë sociale, ku ato preken interesat e qytetarëve me komunat, edhe njëkësisht bojmë edhe fushata vetësuese, mojmë kontaktet e rregullta, po nashta nuk është e mjaftueshme për arsye se ka dhe rastet të qytetarëve që nuk e din që është agjensia për ndim juridike falas, edhe nëse nuk kanë mjete financiare, mujnë me realizu një drejtë të tyre për mes agjensis për ndim juridike falas. Edhe shpresoj që e kanë shiku emisionin, edhe e din që e kanë edhe një adres ku mund të drejtohen në rast që pretendojnë ose konsiderojnë që janë viktima të shkeljes të drejtave nga ona e shtetit. 6.000 është numri i rasteve në baza vjetore që procedohen nga Agjencia për ndim juridike falas, mirat e tjerë procedohen në përmjet avokatve duke pretendu që janë ka shkelin të drejtat e tyre. Në studio e patëm një rast që është ka pret 19 vjetë që të mshelin procedurat e ti dhe mos antarësimin këshill të Evropës e ka mshel një dirë për, ose vazhdojnë me emojtë mshel t'jem pak ma i but, pak ma ferë në raport me dështimin e institucionëve tona, vazhdojnë me emojtë mshel një dirë, vazhdojnë mës me i dhonë qasje qytetarve të Kosovës në edhe një instancë të drejtësis, ajo që është gjykata evropiane të drejtave të njeriut, që në mision u tha nuk është ideale procedurat për me mri rasti dere atje, po ashtu nuk janë hiqë të thjeshta, edhe nuk janë shumë të shpejtë, sepse është një gjykatë për 500 milion evropian, mirë po është mekanizëm shtesë për me luftu për të drejtate e qytetarve edhe për me mbajtë në kontrol një sistem të drejtësis i cili ka mangëzit shumëta edhe në emision u përmendën disa për e tyre. Duke falendruar Taulant Hodajn, Lavdim Hamitin e Krem Jakubin dhe Fatoni Asharin, këtu e shlajmëroj emisionin për sonte të ashtu djeni ashtë kontekstit.